kanë mbetur dhe më pak se 2 muaj nga startimi Big Brother dhe kanë nisur të dalin edhe emrat e parë të konkurentëve që pritet të bëhen pjesë të kësaj loje. Në rjet një interes të madh ka pasur në lidhje me emra që do të futen në shtëpinë e famshme për të garuar për çmimin e madh. Një emër surprizë që duket se këtë vit do të bëhet pjesë e lojës është Lej Kraja. Moderatorja simpatike është ndër emrat e parë që përflitet si pjesë e garës. Kujtojmë që edhe vitet e shkuara ajo është përfolur për të bërë pjesë e formatit, por vetë Lej ka bërë me dije se nuk e ka pranuar ftesën. Vitin e shkuar Lej u shpreh se është tip shumë emotiv dhe nuk do të mund ta duronte mbylljen në shtëpi, por me sa duket këtë vit ka vendosur ta rikonsiderojë ofertën. Një tjetër emër është edhe ai Drilon Hoxhës. Aktori dhe regjizori vitet e fundit ka qenë shumë i angazhuar me projektet e tij filmike që ka sjellë për publikun, por tashmë është momenti që publiku ta njohë atë si personazh krahas filmave që ai prodhon dhe luan. Bëhet me dije se aktori do t'i bashkohet kastit në lojë për çmimin e madh për 100.000 eurosh. Tiri Gjocsi është një artist i ri në tregun muzikor, por që shumë shpejt ai ka bërë fansa duke vlerësuar muzikën e mirë, por edhe natyrën e tij prej Playboy. Një ftesë për këtë spektakël ka edhe për Tirin, që megjithëse do të jetë një ndër artistët që bëjnë pjesë e këtij formati. Për Tirin kjo do të jetë një mundësi e mirë që të njihet nga publiku edhe si karakter dhe jo vetëm nëpërmjet muzikës së tij. Një tjetër emër i lakuar është edhe ai Vistian Ukcenajt. Aktori, i cili sezonin e shkuar ishte pjesë e Portokalli, është një ndër emrat e lakuar për të qenë pjesë e spektaklit. Si një personazh me shumë humor por edhe ironi, jemi të sigurt që Vistiani do ta gjente shpejt rrugën e suksesit në këtë reality. Nga ana tjetër, Subi Metka ishte aktoria që vitin e shkuar u përfol gjatë si një konkurrente e mundshme. Madje në ato muaj vetë aktoria në deklaratat e saj linte të kuptojë se do të bëhej pjesë e lojës, por një gjë e tillë nuk ndodhi. Natyrisht edhe për Cupin ka pasur një ftesë, ndaj tashmë është në dorën e saj për të parë nëse do ta pranojë këtë ftesë për të bërë pjesë e realityt për më shumë se 100 ditë. Dori dhe Devi, ish prezantuesit e Fix Fare, mund të jenë dy nga konkurrentët e fshehtë të këtij sezoni. Dyshja është zvendosur papritur nga Jul Deda dhe Xhemi Sheu, duke ngritur spekulime të mëdha. Thashë themë lart të poshtë, ka se Dori dhe Devi do të jenë pjesë e shtëpisë së famshme, por ende asgjë nuk është zyrtarizuar. Një tjetër emër i përfolur është edhe ai Sara Hoxhës. Ish partnerja e Ledrit, tashmë është e angazhuar me biznesin e saj duke mos pasur më angazhime televizive. Dhe ndoshta tashmë si single dhe me një dëshirë të madhe për të vijuar të qëndrojë një figurë e dashur për publikun, Sara do të tentojë edhe famën që ky reality ka. Megjithatë, blogerja ende nuk ka dhënë një përgjigje në lidhje me ftesën e mbërritur nga produksioni. Dy emrat të tjerë që deri ditët e fundit ishin komplet të fshehtë janë edhe Ugend Bushpepa dhe Castro Zizo. Dy djem pritet që këtë vit t'i thonë garës po për çmimin e madh për 100.000 eurosh. Castro Zizo është i njohur për natyrën e tij të drejtë për drejtë dhe shpeshere dhe ironike. Ndaj edhe prania e tij në këtë format po pritet me interes. Nga ana tjetër, Ugendi është një artist shumë i dashur për publikun, por që radhë kemi parë të dalë nga arti i tij për të folur për jetën private. Ndaj edhe kjo mundësi për të do të ishte një pikë e rëndësishme takimi mes tij dhe ndjekësve të tij. Një tjetër emër është edhe ai Rinjan Lekës. Ish pjesëmarrës në përputhje, djaloshi bëri për vete publikun. Me pamjen e tij për modeli dhe me natyrën e djalit gentil, ai me sa duket është gati që të provojë edhe këtë eksperiencë. Teksa organizatorët janë ende duke punuar për detajet të reja, duke se kasti i emrave po plotësohet, duke lënë edhe disa emra surprizë që megjithëse do të zbulohen në javët e fundit para fillimit të spektaklit.